Nga ana tjetër, vetëm në 13 tetor të vitit 2012, 13 tetor, Liri Berisha bëri një ekran parasysh shqiptarët se bënd dhe ato mbremjet gala, jo, të kshiratoni. Tipa në kanë. Po, mbremjen gala. Po. Dhe ishin ftuar atje 800 biznesmen që morën pjesë të kjo mbremje gala. Për të hyrë aty të mbremja gala, duhet pagoj një biletën 600 euro. Do me thënë, 480.000 euro u morën vetëm atë ditë, vetëm për hyrjen e tyre. Dhe pasaj, Liri Berisha kishte marrë një 200 piktura me 20 euro, dhe këto 200 pikturat me 20 euro, ta që jo ilë për shemull, atë që i bënde 20 euro, e bleun 100.000 euro. Për atë, Begeti e bleun 100.000 euro pikturën. Pikturën? Po, po, pikturën. Një tjetër italian, me emër italian, a i 100.000 euro dhe a i. Do në thëmë, vetëm 3 veta paguan 300.000 euro. Në një ko, që të tera ato piktura, 24.000 euro bënd gjitha pa prijashtim. Kurse këta... Avokat, këto kanë dalë të një, apo dieshi? Si dieshi? Po, dieshi po unë po i nëzirë, nëshë po i kaldoj, po i nëzirë. Nëse nuk i dini juve, nëshë i spaku, dhe, i dëgjone dhe të shikoj. Po i pyetje tjetër. Ta që ta bëjmë për bisedim se nuk kemi artikull gazete. Kjo është informim, nuk është debat, do të kemi debat e dhe. Ti po kesh informacion tjetër për këto, thua i qatë këti. Unë nuk kam nevoj për informacion tjetër, fara absolutisht. Pra, vetëm në mbremja e 13 tetorit, e 13 tetorit, janë zërnë, do më thejnë që u zunë, jo në aty që u muarën, rreth 4 milion euro. Tani një situatë tilë, për një vit, ti thua që në 220.000 donacione ka marru. Në një kohë që vetëm për një vit, ke marrë, do më thënë, rreth 10 milion euro që janë marrë, janë fituar. Ku i qove? Ku kanë shkuar këto? Ku kanë shkuar këto? Dhe në këtë aspekt, SPAK është i detyruar të bëj këto hetime. Është i detyruar të bëj këto hetime. Për ku është e kesha që i ka marrë për fondacionin këto? Apo nuk i ka dekleruar? Po s'jam të fondacionin që i ka marrë për vetën e vetë, i ka marrë për familjen e vetë, sepse s'ka, nuk justifikon do të asin loj shpenzimi. Ajo thotë, 220.000 ka marrë dhe 220.000 dolar justifikon, kurse këto miliona nuk justifikon, se nuk i ka quar as gjakundi, do më thënë i ka quar familjen e vetë, këto. Edhe për rjedhoj, do më thënë, me të vërtet, me të drejtë SPAK, tani ka nisur hetimet, edhe i thotë, ku kanë shkuar? Do më thënë, këto para, ku kanë shkuar?